Për kultivimin e ullirit, fermerët po hasin vështirësi për gjetjen e tregut dhe të fuqisë punëtore për vjelje. Shumë prej tyre thonë se fuqia punëtore mungon pasi ata janë larguar jashtë vendit. Shumë punë madhe. Veti volët? Vetëm. Pse vetëm? Me familjen. Ka punëtor? S'ka punëtor, nuk ka punëtor. Nuk jam. Jo në lagje, po në qatë, asë në sektor nuk jam. Ka keni hasë vështirësi këtë vit? S'ka pra, nuk ka punëtor, asinje, nuk jam. Nuk ka kush, ka përmledo s'ka, për ka pasma, si vjet po. Vjet s'pate, par vjet pate shumë pra, si vjet ka pasma. Kje punëtore për djetë? Kje punëtore, kemi kërkuar, për nuk ka. Pse? Pse, sepse se ditë, ka nikur, s'ka njerës. Unë e mlodha, nuk më ka dalë keqë, më ka dalë shumë njerë, me gjithë gruën. Po fuqia punëtore, patët? Nuk patët, se s'ka njerës fare, ka një gjithja shtetit. Vetëm me gruan kam 10 ditë si mbledh. Pse të rinë zgjedhin tikin jashtë vendit dhe jo të punojnë këtu? S'ka punë. Të njëjtën punë bëjnë edhe jashtë. S'ka punë, lek s'ka. Nuk ka. Paguhet më mirë jashtë? Më mirë paguhet jashtë sa këtu. Me gruan çdo ditë, na mjes gjelin darkë. Sezoni është vështirë, se s'ka punëtor. Për ta mbledh ullirin dhe për të punuar në fabrikë. S'vje njëri, janë gjithë kurbet, kanë një shtetë gjithë. Po çfarë të bëj këtu, kush paguon këtu, s'paguon njëri, s'ka lekë. Po të ketë lek popli, po s'ka lek popli. Tu lekët kanë qeveritarët, vinë deputetu, vinë 10 minuta, kërcasin ikin. Zvinë ma, vinë janë 4 vjetë. Prodhimi unë, shumë mirë. Ka, prodhim si prodhim ka, po s'ka punëtor të mbledhë, se ka nikje shtetit. Rinia u largu e gjithë. S'ka rini më këtu. Këtu ka ngellë moshat e... Po arrinë moshat e treta. Po arrinë gjithë pleqëtu. Vetëm lodhë me bigjë që mbledhën, ta ka të skem jemi së mund dë pleqë. Rruga shumë e keqe me qatë i bashkë, me qatë i bishkë, me larkë. Kujtë ke madhë i bi? Për kujtë në mbledhë? Ska e rikur se mbledhë? Ska pëntorë? Jemi bërë në të dy, me plakën, me zikë jemi mbledhë, ta një mbledhën. Për ka ma, ka në dhe, ka në. Për du në mbledhë, du në punë i bi, të bëshë. Po për qatë isën e bi, nuk ka iri, janë mëllër gjitha shpijet, ska iri, kom njeri ju. Në ngellin fare, me toka, me ska, kur t'i poj? Ja, ta jemi në plejt dhe të urëmi, zvarë, me në zërropë, ata marëm ponë. Thuaj se në të gjithë kodrat e bashkisë e Elbasanit, si përfaqet janë të mbjela me ullinjë dhe prodhimi ka qenë mbarë, por sërisht fermerët përballen me probleme. Një pjesë e mirë e tyre vajnë e ka për përdorim vetjak, pasi thonë se nuk ja vlen që ta shesin me 300 lek për kilogram sa kërkohet në treg aktualisht. Izi kujtë në vaj. Ku e qonë, ku e trektonë? E që s'tu kishpia, me gjeshe e litrin. Se jam përka me 3 litrin, 3 litrin, më s'kam darë për lypë. Kushtë du të marrë me gjeshe e, kushtë duj, blivaj kikirik me 4 litrin. Lera s'preka dhe vlenë. Ke trek të sigur të përtashitur? Po doli, s'doli, trek sigur nuk ka. Trek sigur ku vjen eksporti. Si sigur. Ku vjen eksporti, po, është sigur. Si di është i sigur tia me... Shua, po doli, s'doli. Shmimi vaj të ullirit, si ka qenë këtë vit, keni ndryshuar? Dopt është. Dopt, zblen një, për s'ka lek, blen. Kush të blej vaj ullirit? Ata s'ka njerës, se po të ketë njerës po. Me sa po e shisni këtë vit kilogramin? 3.000 lek. 3.000 lek është i bidon, a i 1.000 lek po është i bidon uj, a është i vaj 3.000 lek. Nuk ka. S'ka njerës, ta marin, ta blen, s'ka popull. Se po të ketë popull, ka dhe treg. Ja larguar njerës? Për të gjithë, ka njerës, shëf shpijat gjithë mëllur. Ska fshatë janë gjithë kamillë shpijat gjithë. Gjysmët e familjarëve të fshatrëve në mbyllur shtëpi. S'ka, asë gjë. Ju faleminderit. Faleminderit juve. Pavarësisht bujarisë së natyrës, fuqia punëtore mungon, ndërsa kultivuesit e bimës ankohen edhe për mungesën e tregut. Elbasani renditet si një nga qarqet me prodhimin më të lartë të ullirit, ku në një vit prodhimi shkon deri në 22.000 tonë.